dhe jemi me Armand Brahun në këto momente. Armand edhe njërë gëzuar festat e nëntorit. Çfarë atmosfere kemi gjatë ditës së sotme? Patjetër që edhe në rajonin e Korçës janë zhvilluar homazhe në nder dhe në respekt për gjithë dëshmorët dhe kush ishin të pranishëm. Ju përshëndes, Andi. Gëzuar festat e flamurit për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Në fakt, qarku i Korçës nuk e ka bumin e festës siç e ka Vlora apo dhe vende të tjera në Shqipëri në ditën e parë pra 28 nëntor, por ka një vazhdimsi të pronotimeve të shumta për sa i përket aktiviteteve kryesisht private në gjithë qarkun e Korçës. Gjithsesi, nëse qëndrojmë në atmosferën e datës 29 nëntor, ceremonia ka nisur rreth orës 9:30 me performancën e bandës së qytetit, e cila ka parakaluar në rrugët dhe bulevardet qendrore në ritmet e muzikës tipike shqiptare të përshtatshme për këtë festë. Në fakt, përpos kësaj pjese, planifikime ishin kryer në realizimin e një koncerti në koncerti festiv në teatrin Andon Zagoçajupi, i filluar në orën 9, gjithashtu dhe homazhet e kryera në varrezat e dëshmorëve. Por siç dihet tashmë, prej vitesh është që opozita dhe majoranca gjithmonë këto festa i festojnë të ndara, nuk ka pasur përfaqësues të opozitës të cilët kanë kryer homazhe, por gjithashtu ka pasur deputet të zonës dhe nga ana tjetër figura të larta të drejtues të qarkut, të cilët kanë kryer homazhe në varrezat e dëshmorëve. Dua të theksoj që përpos kësaj pjese për shkak të festave të nëntorit, ambientet akomoduese, sidomos në gjithë qarkun, janë plotësisht të rezervuara. Mbrëmjen e dieshme ka qenë tepër e vështirë të qarkullosh në rrugët që lidhin Juglindjen me kryeqytetin, pasi ka pasur një fokus tepër të madh të qytetarëve të drejtuar drejt Juglindjes, dhe për shkak të festave edhe ditëve të pushim zyrtar, të cilat mund të shfrytëzohen nga familjet e ndryshme. Gjithsesi, siç e thash, ato që bëjnë më të bukur këto ditë festash janë vetë subjektet private të hotelerisë, të cilat kanë përshtatur këto ditë në lidhje me koncerte specifike, me organizime private që bëjnë një ofertë më të pasur turistike për Juglindjen, kryesisht për festat e nëntorit dhe dhjetorit. Faleminderit Armand, faleminderit.